kuptojm çështën e sovranitetit. Çka tash do të ndodh? Po jo, veç ka ndodh. Do thot çka do të tani tutje. Jo, më njëherë ka ndodhë, dhe të është një vendim i qeverisë që mallrat të Serbisë ma nuk hynë teritorin e Kosovës. Kjo është masa e parë. Ndërsa masa të tjera, na duhet të spakuan, mos me folë për mensh. Duhet me pas qeveria, çfarë plani ka, situata është e tensionume, kjo ka ndodhë veç para disa orve. Besoj që aty duhet mas pari të vërtetojmë sepse nuk ka pas rezistencë. Është letë me folion studio televizive të tamën. E qarë, sepse endë është shumë... Do të këmzetë, është mirë, është shivës për në rogë. Shumë njërët për të kuftuar. Po këta tre policë kanë qenë të armatosur, kanë qenë me gjitha pajisjet e policëve kufitarë, thuja se gjithkon botën e civilizume ku janë. Dhe pastaj, me qenë se ka informata, jo konfidenciale, po informatat policisë tonë që dhanë konferencë, që këta kanë njoftu bazën e vetë, do të strukturat komanduset policisë tonë që po shojnë persona me maska. Dhe këto komunikimi i policisë gjithmonë është inqizuar dhe të shohim kush ka bën shime që nuk ju ka ofruar ndihmë. Pastaj, vetëm të vëzëzuasim shumë tonë për arsye se jemi shumë shkurt me kohë. Ajo është çështje që e shohim ditët në vjen. E qartë. Artan, patë diçka për të shtuar kur bëhet fjalë për sovranitetin dhe sovranitetin edhe tani e tutje se çfarë do të ndodhë dhe çfarë do të ndërmerr qeveria jonë. Po, në fakt Toma po flet për histori dhe lëvizjeve të vendosë kryeministi këtë ditë është të fol vetëm për histori. Dhe qëllimi është me mbyt një diçka që është duke arë dhe ato e në sankcionet amerikane. Sepse për herë të parë, tashë 20 vite, Albin Kurti është vetëm në një qështë konsistent, dhe është konsistent kundër shtetë bashkurat Amerikës, ka qenë Rambuje, ka qenë Vjenë, ka qenë kundër shtetë Kosovës, ka qenë kundër flamurit Kosovës, dhe sot përvërteton që tashë 2 vjetë e ka bo vetëm një lojë me shtetë bashkurat Amerikës, asë njëherë nuk ka qenë me ta, asë njerë nuk ka qenë për kratyre, dhe sot jemi në një situatë ku Kosova është shteti ma izolum në botë, me që dhe Korea e Veriut ka aleat e ka Kinën, me që dhe Venezuela ka ndonjë aleat tjetër. Kosova për momentin nuk ka aleat. Albin Kurti ka 2 aleat, e ka bashkëshorten e vetë, e ka zonë e Osmanin, presidentin Osmani. Asë një aleat në rajon, asë një aleat në përëndim, edhe ne së dë marëm guximin me folë se më thonë për qështje të historisë. Jo, neve është të nga u kanos një rëzik ku shteti i Kosovës është në pyte, ku këtë shtetë që e kemi ndërtu, cilin edhe Toma ka qenë pjesë e shtetë ndërtimit, dhe më thonë sëtë rëzikohet nga një njëri që këta njerëz edhe këtë shtetë e ka marë pengë edhe pomenon që është majmaqëm se krejtë bota tjetër edhe pomenon që në basë të regullave të ti luet loja e madhe geopolitike. Ky po mendon që ka fuqin mi qitë pika Amerikës, qështë ka qitë Fidel Castro, qështë ka qitë Osama Bin Laden, qështë ka qitë Hugo Chavez edhe Humeini në Iran. Albin Kurti për balë Amerikës nuk është kërkushe. Ti mund është me pas edhe 90% votave. Enver Hoxha ka pasë në bështetën e madhe. 100%.